Çani. U do ta mbyll vetëm me një gjë, duke referuar letrës së një mjeke që ka bërë xhiron e rjetit. Po, e vërtet, në mjekes që u nda pas muaj më. E cila u nda nga jeta dhe tregon, në mars, dhe tregon gjithë historinë atje. Megjë se kemi kohë, thelbi cili ishte në letër. Ajo pati një, ajo pra në një famyre erdhën mjekët vetëm kur ajo shkoi te Tiranës. Pra zgjidhja cila është në këtë vend. Përderisa asnjë nuk ngrihet, nuk ka komunitet si çdo doktori nga Anglia, të ngrihet të protestoj apo të bëj gjëra të tjera. Përderisa nuk ka asnjë shenjë jete nga poshku ka të tilla gjëra që skandalizojnë dynjan, që nuk ka asnjë gjë. Keni parë për shkakun në një vend tjetër të buton, do ngriheshin rrugëve njerëzit pra. Do bënin diçka, do shkojnë te mjekësia e shëndetësisë, po, kupton? Para se të fillojnë të shajnë mjekët, ku janë ilaçet, ka ilaçet. Dhe s'ka ato, ka vetëm një njerëz që shpëton jetën këtu. Është vetëm sultani ynë Ramsi, dhe këtë nuk e them me shaka. Di raste plot, të cilët kanë pasur mundësi të kenë kontaktin e tij, po pa fund dhe këtë pa them seriozisht që me një SMS ai ju ka shpëtuar jetën. Të paktën ja u ka zgjidhur çan. E di se sa, dëgjoj pra, atyre që ka njohur, pra atyre që ka një lloj, ka një njohje. E kupton se çdo më thon ti jetosh në shtet ku për të shpëtuar jetën e kanë dorë një njerëz i vetëm. Po ata që s'kishin akses? Ata kanë vdekur. Për të, për, këtë kanë duke të thëmë pra, e kupton se qa fatkesi e madhe është kjo? Prandaj, unë që shpesh ti ma ke thënë dhe me humor e kështu, kam 10 vjetë që në fund të emisionit tim zonë e lirë, them gjithmonë, pikni që këtu? Kush ka mundësi të bëj valigjet e iki, sepse s'kejmë parë gjë akoma. Ja. Si jo, ndërsa ti do i thuash rini këtu të vdisni falas. Po them rini këtu të vdisni falas. Ose të vdisni me lek, se këtu se jashtë mund të vdesësh falas. Sa këtu do të vdesë me pagesë. Ky është ndryshimi pra. Tani herë ça, pse më shikon ashtu? Ke ndonjë shpresë për t'i dhënë? Jo, jo. Do ketë dëgjoj. Nuk kam. Do ketë drita, nuk kam shpresë për t'i dhënë. Jo, dhe kaq fataliste. Jo, dëgjoj. Po çështja e shëndetit, po të siguroj, të gjitha na shohin tani e di shumë çfarë po them. Ktu kush ka mundësi? Nuk shkon në këtë vend, se vetëm mjekët e thonë ik jashtë. Tani, nëse kemi gjithë këto vite që jetojmë këtu, u plakëm, e kupton? Vetëm mjekët ta thonë pra, kush ka mundësi? Ke mundësi vëlla financiare? Nisu jashtë. Bëhet fjalë për sëmundje këtu, nuk po them që urrëzove syve dorën. E kuptoj. Fjalë për sëmundje të cilat për gjëra të rënda, nuk ta thot njeri. Po më dëgjoj pra, nuk ta thot njeri. Mund të ndodhi tek tub në një spital privat, që vin ca mjek të mirë, o italian, o grek, ose turq, ka ca super mjek. Po jo të gjithë, cilët janë të mirë dhe ka dhënë prova. Ata po. Ata të morën dorë, morën përsipër ta bëjnë. Por në përgjithësi thon ik jashtë. Kjo është situata. Tani, e di ti shëndeti? Shëndeti është gjëja që flitet në çdo familje, në gjitha moshat. Ai dhe ku kanë 50-at. Dakor? Për çka po flasim ne? Ktu, e di ti shumica e njerëzve që kanë ikur përveç të lesë shton, ikën për kalamajt, ikën për të ikën atë. Ikën sepse thon të paktën të sigurojnë pjesën shëndetësore që u kemi një hall, mos vendi në lek, disa para, po. Jo vetëm para, më jo. Në Itali, më që ka jetuar Goni dhe edhe Bardhi. Dakor? Unë po them kam 10 raste ku shqiptarët nuk paguajnë asnjë lek moj dhe danin të shëruar nga sëmundje të rënda shumë. Shqiptarët, mjafton të keni të afërm atje, është aq zemërgjer. Aq zemërgjer me gjithë problemet që mund të ketë. Sistemi italian i shëndetësisë, sa po them në Europë nuk gjen si ai sistem. Mjafto që ti të kesh një të afër, është e vërtetë kjo? Është e vërtetë, absolutisht. Dhe unë po ta them nuk paguar qindarkën, bile tentojnë shqiptarët të shkret pasi shpëtojnë jetën, ti japin një lek dhe doktori nuk ja merr. Po këtë e beson? Nuk ja merr doktori. Kam jetuar për vetë. Po si ti ja marr, çfarë po thua? Nuk ja merr. Si ti ja marr? Nuk bëhet fjalë të marrë. Edhe një herë, jam duke përballuar, do të bëj ndaluar dy botë pra. Atje të lutaj, lut doktorin ai. Ai as nuk e çon përmendje pra. Fala, fala, fala.